sidoti am bankot et shamtot ma angiros me perendi imena sedo en azeyo me pashperi materes na agim angiros ispirtin asesio he e met njëtin ton të lut Vive te te Me preke kishtë i shkutoh Ma bëmbis Njolla ka feshti Mos arat është Për të si të tisha Për të si të tisha Artistë tashmë e afërmuar. Ne kemi kënaqësinë të të kemi në program të dashur. Shumë e madhe. Kamila Islamaj ka lindur në 8 qershor të vitit 1987 në Korçë, ka nisur të marrë mësimet e pianos që në moshën 5 vjeçare, nisi studimet për muzikë në shkollën Tefta Tashko Koço, ka mbaruar studimet në Akademinë e Arteve për Muzikologji, ka marrë pjesë në ethet e së premtes 2 në vitin 2004, ka spikatur në performancat live për vite me radhë dhe si soliste në programet e ndryshme televizive. Ka marrë pjesë disa herë në festivalin e këngës, në Top Fest, në festivalin e jazzit në Shkodër dhe Tiran, ku ka rëmbyer çmime të rëndësishme. Ajo jep mësim në një nga akademitë private të njohura në vend, ndërkohë që disa nga projektet e saj muzikore janë Gjëra të thjeshta, Lëviz me mua, Jetoj pa ty, Jetova për të dy, Mbi yje, Pa limit, Më ngjyros, Kujtimet s'kan formë e të tjerë. Kënaqësi të kemi në program. Është kënaqësia është e imja dhe sa qef që e hapën kështu, pas kam bërë shumë gjëra, domethënë. Dëgjoj se ti ke qenë në programin ton përmes një video mesazhi, po tani je këtu dhe është minutazhi kur flitet vetëm për ty, edhe për arritjet e tua profesionale, po sigurisht do të ndalemi pak edhe tek jeta jote private. Jam shumë e lumtur edhe më vjen shumë mirë se nuk kam folur asnjëherë kaq shumë eksplicitisht për vetë. Ne të njohim si Kamelka këtu në program. Po, është ja një sekret, le ta filloj me një sekret të vogël. Jo shumë pak e din që unë në të vërtetë kur kam filluar të këndoj shumë e vogël, por ndër skenat e mia të para kam ndarë skenën me Endrin dhe Stefin. Ishte e vogël shumë. Isha shumë e vogël. Dhe unë bëja hapjen zakonisht për live-et e çunave që sapo ishin kthyer nga Greqia atë periudhë. Edhe ka qenë një eksperiencë shumë e bukur në fakt dhe më kanë mësuar dhe më kanë treguar shumë gjëra. Ishte talente. Ata pra le të themi në një far forme kanë qenë këta të dy, kanë qenë trampolina e mirëfillt për ty, apo jo? Fillim. Po. Stefi, si e kujton atë kohë? Në mund të flasësh shumë për Kamelën, e di pse nuk po flisja tani, se kam dëshirë që në këtë minutazh
që është dedikuar kamelës, të flasim shumë kamela, un do bëj ndryrërat e mia. E mirë, i bëjmë ndryrërat si zakonisht. Po, do kam shumë për të folur për kamelën pafund. Okej. Okay. Por nuk mendoj se duhet të flasur më shumë në këtë. Sot do të flas ajo patjetër, po meqë ajo vetë nisi duke treguar se si kishte nisur. Kamela tashmë është një këngëtare shumë e afirmuar me çka krijuar një stil të vetëm, pra këto do t'i them paraprakisht, pastaj gjatë bisedës do them edhe gjëra të tjera. Është shumë e rëndësishme që një interpret, një artist të krijojë stilin e vet. Unë këtë vlerësoj shumë. Kamela është një këngëtare, pa edhe instrumentist, ashtu siç ajo performon ka interpreton të piano. Dhe duke qenë dhe instrumentist, shikon shumë detajet. Pra, ka një lloj diferencë ndërmjet një interpreti dhe instrumentist dhe një interpreti vetëm interpret. Mendoj unë, sepse i shikon gjërat si shikon ato pasazhet e pianove që mund të studiosh ato koncertet apo pasazhet e koncerteve apo sonatave me 10 herë derisa të mësosh, ashtu është edhe vokali që ti kërkon për sosmëri. Dhe Kamela në llojin e vet, në krijtarinë e saj na ka shpalosur të gjithëve ne, si profesionistëve, ashtu dhe publikut, që është drejt për sosmërisë në mënyrën se si interpreton në stilin që ka krijuar. Po, dhe kjo që dëgjuam në nisje ishte një nga krijimet e tua, po? Kjo është kënga e parë me të cilën unë jam prezantuar si kantautore, le të themi, dhe prandaj dhe zgjodha që ta bëja këtë këngë, se për mua është shumë e dashur dhe është, e kam shumë afër zemrës, me thënë të drejtën. Ka qenë edhe pjesëmarrëse në festivalin e RTS-s të 58-tit në Mosgaboa. Dhe për mua emocionet në atë festival kanë qenë dyfishë, sepse përveç se kisha përgjegjësinë si këngëtar, kisha edhe këtë përgjegjësinë tjetër, po dhe krenarinë në fakt që të tregoja diçka time dhe të tregoja kush jam unë të vërtetë dhe shpresoj dhe besoj që ja kam arritur. Dhe ti ke stilin tënd jo vetëm në interpretim edhe në këngë, por edhe në të tërë që njën tënde, ti e një stil krejt më vete, edhe personalisht më pëlqen stilit. Falim të thëmë për parantes. Po shiko të një këtë, në kujtovi feminin. Shfar po ha aty, bukme? Ajo është me qokokreme me gjallë. Me qokokreme. Këtu jam unë 4 vjeç, kjo është foto e ime preferuar dhe që të regon totalisht kush kam qenë unë kur kam qenë e vogël. Një hamse e madhe që nuk e reflektoj fare, nuk e di si e tani, e gjithashtu hamse e madhe dhe tani. Jam pak me kujdeshme tani në ushqim, se mosha bën të vetën, ndërgjegjësimi mbi trupin bën të vetën, numërimi kalorive bën të vetën, që është bërë është kësirë në një fiksim pak i matë, por që deri në moshën 20 vjeqare nuk e kam pasu fare nuk të problem. Nuk jam kujdesu fare për të pjesë. Të dyja ato fetat i ke ngrëndë. Janë të mijat, kisha marrë dhe disa. Ta një të kuptohemi, si është historia me këtë. Unë kisha dalë sepse ishte dita verës në Korçë. Dhe unë kisha dalë dhe ka përgjeja zjarin, si që është këj zakoni, që të pak të ne kemi nuk e dira e kanë të tjerë. Edhe pasi isha ngjitur disa herë në shtëpi për të marrë disa feta bukë. Disa feta bukë, nuk do në disa. Kjo ishte hera fundet që ngjita dhe i thash mamit më bëj dy feta bukë. U lodha duke ngjitur. Që e vogël të pëlqenin instrumentet, që e vogël të pëlqen dhe piano, apo? Në fakt, po, mua më ka pëlqyer piano, sepse kur kam bërë konkursin për shkollën e muzikës në Tefta Tashko, mua më futën për violin. Dhe unë kam qëndruar vetëm 2 javë në violin, dhe unë e kisha ndarë mendjen që unë doja piano, sepse unë isha për instrumentat perkusiv, në fillim doja baterin. Nuk kishim një shkollë të tillë, kështu që zgjodha instrumentin më të afërt perkusiv, që ishte piano. Dhe unë e kisha vendosur që doja të bëhesha pianiste, dhe nuk e kisha menduar kur që unë do bëhesha këngëtare, me thënë të drejtën. Dhe unë kam qenë në klasë me Aldin gjithashtu. Me Aldin? Po, kemi qenë kemi pasur të njëtë në zysh.
Dhe ne të dy kemi si pas... Si që është zusha juaj? Mësuesa Shpresa. Okej. Okay. Mm-hmm. Që e përshëndesim që se përna shep. Dhe ne të dy kemi ndarë një klasë, do më dhënë një klasë studimi, kështu që i kishim oraret fikse, ose ishte Aldi i pari, ose unë mbrapa, ose unë para. Mm-hmm. Aldi pas me. Nëse nuk ka bojmë, motra juaj ka qenë për violinë. Kurse motra ime ka qenë për violinë. Ndoshta dhe kjo ishte edhe një arsye më shumë që në fakt, mami dhe babi, kur pan se sa e vështirë ishte shkolla e muzikës, vendosën që mos të më çonin në shkollën e muzikës, sepse duke qenë që paralelisht ti mëson të gjitha lëndët që mëson në një shkollë normale, por ke edhe lëndët e tjera që janë të muzikës, dhe duke parë që sa e lodhshme dhe sa filloi motra ime fillonte para saxhove që të kishte këto streset e vogla të ti binte violinës në ajër apo ku të gjitha këto gjërat. Menduan që mos më çonin në shkollën e muzikës, po si përfundim të çuan bashkë me gjyshin të gjithë bashkë u bëm njësh edhe shkuam në shkollë muzike. Çfarë formirie ke patur Kamera? Ke qenë një fëmijë që kishte kot luaje me shoqet si bashkëmoshetarët e tua apo ishe një fëmijë që duhet të studionte me orë të tëra? Unë në total kam luajtur 7 herë dhe ato të 7 herë ti kam shenja në trup. Çfarë ka përceje zakonisht? Po sepse duke qenë që ishte gjithmonë ky fiksimi ti ruaj duart, mos vritem. Po kam luajtur pak, le të themi, me fëmijët e lagjës, edhe ato pak herë që kam luajtur, të gjitha i kam shenjën të sot. Ishte si puna jonë që nuk bënim dot paralele, nuk merreshim dot shumë të bëjmë kanë, se të bëjmë violinën, se kupton? Po edhe nga një herë i thënim rregullat. Edhe basketbolin që u mundova disa herë lasht, sepse të ishte një problem për dëmtojë duar. Po digjo, paralelisht me pianon, ti nisë edhe të këndoje, apo kënga erdi më vonë? Unë kam filluar të këndoj pak më vonë, në fakt, se pianon fillova të studioja kur isha 5 vjeç e gjysëm. Ti, rinë qik më këshu, Kamera, që të shohë më mirë, se kam që të shohë më mirë. Okay. Kurse kam filluar të këndoj në festivalit e fëmijëve, do më kam filluar të këndoj me korin njërë, me korin e shkollës, korin e kishës, e të gjitha, po këto nuk është se isha unë solo. Po në moshën 10 vjeçare, mora pjesë, që është kjo fotoja këtu, për herë të parë në festivalin e fëmijëve, ku dhe fituam qymin e parë me një këngë të Kristit, shokut tjetër ton të klasës, që ishte një sensacion aso kohë, sepse jo shumë shpesh një fëmijë bënte, kompozonte dhe shkruante tekstin vetë të këngës. Neve ishim një grup në fakt, këtu nuk duke shokët e mi të tjerë, ishim 4. Edhe Aldi ishte? Jo, Aldi nuk ishte. Aldi ishte në backstage me Nea. Ose grupi konkurent. Aso kohë është ne quheshim Ëngjët e Vegjël, pastaj shkuam në festivalin e fëmijëve në Shkodër, po u reduktua grupi dhe shkuam vetëm unë dhe Kristi. Dhe me të drejtë ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, në mbajmë të shumë, akoma dhe sot e kësaj dite, që ishte hera parë që jepja një intervistë në fakt, dhe në atë intervistën shumë e emocionuar, thashë që nuk mendoja që kishte ka shumë njerëz, dhe teatri, ando zako që ajo vimbante ka shumë njerëz. Dhe që po familia, në atë ko, donte që ti të ushtrosh edhe më shumë në piano, apo e pëlqente dhe faktin që ti po filloje të afirmoheshe edhe në këngë dal nga dal? Aji që më ka shtyrë të këndoj më shumë, ka qenë babi. Dhe më thënë, unë sigurisht kam kënduar, sepse kam qenë pjesë, si të shtëtash, e koreve, kështu që kam qenë gjithkos në kontakt me këngën. Po, babi ka qenë aji që ishte më shtys ndaj të kënduar. Po, mami të rinde nga pasa, ma. Kërë vinje që këndojnje. Mami rinde nga pasa. Ja, ja, dhe babi. Le të themi që të gjithë, pa, unë kam shumë respekt, rojmë shumë respekt për prindrit e Kamelës. Tu janë prindrit e saj, apo jo? Përflasim tani në vitin 2005, diku, 2004. Edhe, se të cilësh vajzën natë për natë, do më thënë, në një lokal natë, si që pa ishte numër një, do më thënë, do këtëm lokal natë, do më zërë se ishte një qëndrë kulturore. Pra, aty filloj korqa të vlonte, të lullzonte, pra skena pak, do më thënë që ishte... Jetaj natës të korqës filloj të ndryshonte. Dhe filloj ndryshimi,
Por, po flasë për prindrit, po të them gëzoj një respekt të jashtëzakonshëm. Babai, babai Kamela që shoqëron të çdo natë. Do të thënë Kamela kryente atë programin e saj, 4-5 këngë të bukura që ne i përzihtim së bashku, do të thënë. Dhe ata qëndronin atje, mund të pinin diçka, një Coca-Cola, diçka kështu dhe e prisnin pra. E shoqërojnë pa çdo ditë. Gjithmonë. Se ajo punë natkohë ishte çdo ditë, nuk ishte dyrë në javë. Ne vetëm të hënën kishim pushim në fillimet e vitet e para, domethënë të skenën, pastaj 4 ditë dhe në fund me 2 ditë fundjavë domethënë ndryshoi. Dhe kishin shumë dëshirë prindërit e Kamelës të bëshë këngëtare. Shumë pasion. Por Kamela ka pasur një mbështetje të jashtëzakonshme nga prindërit e vet. Këtë e them domethënë me shumë respekt për prindërit. Dhe për këtë falenderoj pafundësisht se në qoftë se do ishin ata prindërit që do më kishin penguar, ndoshta ja, nuk do kisha fituar këtë besim që ke në vetvete. Përkundrazi, ata sakrifikonin shumë, domethënë për që Kamela domosdoshmërisht duhet të dilte, duhet të interpretonte e dashuron. Edhe njerëz të mrekullueshëm në bisedë, në komunikim, domethënë i përshëndes, domethënë se ajo kam shumë vite pa i takuar, por ajo foto pak më parë, edhe një herë ju lutem regjia, është gjithë familja jote Kamela aty? Po shikoja shtëpi tipike korçare, porta e një shtëpie tipike korçare këtu. Këtu kemi qenë për ditë. Këtu kemi qenë për ditëlindjen time në fakt, para një viti apo dy vjetësh. Atëherë mami, babi, mami, këtu ka dhe ndryshim, ëh, atë këtu duam dhe ne të dimë gjë më shumë. Pra, prandaj po them. Këtu jemi familja e zjeruar. Mami, babi, motra është kjo në cep me partnerin e saj dhe ky që është afër meje është partneri im. Partneri Kamelës. Muzikant gjithashtu. Trumani është muzikant, është artist në shpirt, me thënë të drejtën. Nuk është një muzikant i Mirëfillt, ai dhe nuk është shqiptar, është italian. Ja ku jeni këtu sërish bashkë, po. Dhe luan pak kitar, pak piano, pak nga të gjitha, ndërkohë bën muzikë si DJ. Por profesioni ti është drejtor kreativ në një agjenci marketingu dhe është edhe graphic designer gjithashtu. Si jeni njohur ju të dy? Ne të dy jemi njohur nëpërmjet shokësh të përbashkët. A ishte në Shqipëri apo ti ishe në Itali, si ishte kontakti? Jo, Trumani ka disa kohë në fakt që jeton në Shqipëri. Kishte disa 2-3 vite që jetonte në Shqipëri para se të njiheshim bashkë. Tu jeni ju të dy, ëh, gjithmonë. Jo, këtu është ai tjetri, po nuk ja kam treguar akoma Trumanit. Punonte në një agjenci marketingu, unë kisha bërë këngën për një klient që ata kishin dhe duhet të riprekte një foto timen. Dhe ky ishte impakti i parë që kishte pasur Trumani me mua, se unë nuk e njihja. Pastaj qëndronin në të njëjtin lokal dhe nëpërmjet një nga shoqeve të mia të ngushta prezantohemi dhe sot jemi akoma bashkë. Truman emri? Nuk është Truman emri, është Vincenzo, po që në fëmijëri kam vënë këtë nickname-in, këtë emrin. Dhe asnjëri, domethënë gati asnjëri nuk e thret në emër me thënë. E thrasin gjithë Truman. Po. Ka një shpjegim apo pse është? Është vjen nga The Truman Show në fakt, nga filmi, po siç janë fëmijët sapo kishte dalë The Truman Show filmi dhe disa një prej shokëve të vet i kishte thënë imagjinonte që të kishte një regjisor të jetës tënde, që të ndiqte gjithmonë nga të ohë, ky ishte shprehur kundra kësaj gjës, edhe për inat ai tha, ok, do të thras Truman dhe i ngeli. Okay. Tani ju, çfarë status i keni aktualisht Kamela? Ju jeni ende të dashur, të fejuar, ne të martuar? Ne jetojmë bashkë prej shumë kohësh. Sa? Prej sa kohësh? U bë? 6-7 vjetësh. Keni plane për ndonjë dasëm apo? Po nuk është se dasma ndryshon ndonjë gjë, domethënë. Nuk e keni me çfarë. Të lumtur dhe të gëzuar kështu si jemi. Kam një unaz. Atë janë me kismet zotit. Ke e pas ke një unaz. Po kam një unaz, po nuk është se kemi bërë asnjë festë as celebrit, po sigurisht. Dhe nga të gjithë këto, njeriu që gëzuam më shumë për këtë unazën ishte Orgesa, ashtu që ime. Ma merr mendja, ma merr mendja, ja Orgesa. Ju jeni shoqet ngushta, unë e di edhe nga Orgesa që jemi pasur në program. Ne jemi shoqe prej shumë vitesh në fakt, dhe jemi një hurte ethet. Dhe mendoj që Orgesa e ka përjetuar shumë më keq se unë humbjen time ose daljen time nga jetë. Po që nga jo ditë, me të thënë drejtën, nuk jemi ndarë më kurrë.
kemi pasur, kemi pasur nga këto pushimet 2-3 mujore maksimumi, po nuk ka kaluar asnjëherë më shumë se kaq kohë. Pse jeni ju shoqë të ngushta? Çfarë ju lidh bashk? Ne na lidh çdo gjë dhe nuk na lidh asgjë në fakt. Sepse sa të ngjashme jemi, aq edhe të kundërta jemi. Po ja që të kundërtat afrohen, kështu që respekti, dashamirësia ndaj njëra tjetrës nuk ka ndryshuar kurrë, edhe pse muhabeti thoj. Muhabeti. Edhe pse zakonisht thonë që këngëtarët nuk është se duan shumë njëri me tjetrin, ne nuk na ka ndodhur kjo gjë asnjëherë. Ju jeni të lumtura për sukseset e njëra tjetrës gjithë kohës. Absolutisht. Orgesa është suportuese ndaj meje, unë jam shumë suportuese ndaj Orgesës, ne domethënë gjithmonë gjërat e para që ndodhin. Ç'është kjo kapele, nuk e di. Përshëndetje! Më duket se erdhi momenti që të vëkthej Borgjin, me qënë se pata një video mesaj nga ty. Nuk e ti po bën shumë të shpeshta këto emisionet në të cilat ne ja kthejmë restor njëra tjetrës. Qa mund të them unë për Kamelën? E para që e dua shumë, edhe kjo është një fakt që e din të gjithë, tjetra është që jam shumë e lumtur që Kamela është në jetën time, edhe shpresoj që të qëndroj në jetën time për shumë gjatë, derisa të mbyllim të dy sytë. Në fakt është një vajzë e cila më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë, si vajzë njerë, si femër dhe pasaj si artiste me këshillat e saj të vazhdueshme. Është një person që shumë i rëndësishëm edhe për karrierën time, kjo sepse çdo material muzikor edhe çdo hap të radhës që un kam në televizion edhe në media e konsultoj patjetër me të për t'i marr mendim, sepse gjithmonë më jep opinionin e saj të drejtë, atë që kam gjithmonë nevojë, kështu që për mua është kritikja më e mirë dhe kam inkurajuar vazhdimisht që të bëj kritik edhe të jetë një nga vajzat që e bëjnë këtë gjë, sepse dita bëj shumë mirë, ka eksperiencën, është muzikologe, është artiste, pianiste, i ke të gjitha. Tani, kërkesa ime radhës për ty, dashur Kamela, është që kur do më bësh teze, ta bëra publikisht, e shumë e sikleshme, po e bëra, të dua! Kur do e bësh teze? Nuk e di, si shta dhe Endri, ato janë punë të Zotit. Faleminderit shumë, nuk më ndodh shpesh të emocionohem dhe sidomos me Orgesën se kemi çdo lloj gjëje ndajmë të dyja bashkë, domethënë. Madje sot nuk kemi folur çuditërisht. Ja, prapë sot pas kemi folur. Kështu pasi thënë Orgesa për ty atëherë. Dgjoj, doja të flisnim pak tani për karrierën e Kamela Islamaj. Kjo foto këtu është, unë isha në sken bashkë me Blues Brother Band, që ishte një kënaqësi super e madhe dhe ishte, do të thënë, mbi të gjitha unë jam fanse, sepse një ëndër e bërë realitet. Një ëndër e bërë realitet, sepse të gjithë ne i kemi parë të paktën një herë në jetë filmin e Blues Brothers. Dhe kur arrita që t'isha në skenë me ta, ishte, nuk e di, ishte wow. Mu t'a shofësh edhe nga fytyra ime që jam super e lumtur. Ne të shojmë shumë momente të tuat në skenë, kështu që unë tek sa i shojmë këto momente, dua të më tregosh Kamela se si vazhdoj, pra si u kanalizove ti dal nga dal në një interprete këngësh, apo jo? Pra, përveç një instrumentiste shumë mirë në piano, ti u kanalizove pastaj mirë filli në këngë. Ta shmë t'i je, si që thash edhe në hyrje të minutajit që të dedikohet, ty një artiste e afirmuar. Si vazhdoj kjo rruga jote? Po, pas marjes pjesë të ethet e së premtes, mua me erdi oferta nga një nga lokalet më në zë së kohë të Tiranës, për të kënduar live, në mbrëmjeve. Dhe unë në transferova në Tiranë, transferova dhe shkollën, edhe vetë, edhe filova që të luaja të një nga të kjo lokali, në famshë. Vazhdova për një vit me radhë, u diplomova në lice dhe pasaj bëra një vit pushim. Nuk e bëra me dashje, sepse thjesht nuk fitova shkollën për të studiuar për piano. Okej.
Dhe bëra një vit pushim. Atë vitin pushim, e më erdhi oferta nga një nga jazz klubet e vetme që kemi pasur ne në Tiranë. Mm-hmm. Dhe fillova që të luaj atje me një band shumë interesant që dhe sot e kësaj dite unë realisht e mbaj mend si një nga mësimet më të mira që kam marrë ndonjëherë në këndim, me thënë të drejtën. Përpos shkollës dhe përpos informacionit që kam marrë në shkollë, po për muzikën që ishte jashtë asaj që ne ishim mësuar të dëgjonim. Dhe pas këtij jazz klubit, më erdhi oferta që të punoja në televizion. Ëh. Mm-hmm. Dhe pastaj ngadalë gjërat në televizion të gjithë dinë se rrjedhin, kështu që. Dhe ti pastaj fillove të kultivosh gjithmonë më shumë dëshirën për të qenë nesër një kantautore mirëfill. Pra ti fillove të shkruash edhe të unë mbaj mend Adi Krasta më ka pyetur te ecat e Supremtes kush ishte ëndra ime në sirtar. Dhe unë kisha thënë, përgjigja ime ishte që unë dua të... Ja, me Adin. E përshëndes edhe unë Adin. Edhe ne. Të gjithë. Përshëndetje Adi. Dhe unë i thash që ëndra ime në sirtar është të luaj në piano dhe të këndoj këngët e mia. Dhe ja dola që këtë ëndrën time ta bëja realitet. Dhe i jam futur me mishë me shpirt tani kësaj ëndrës time, që jam duke punuar mbi këngët e mia. Është shumë e vështirë që të ruash një stil të caktuar. Sidomos muzikën që unë bëj, e di që nuk është muzika më komerciale e më mundshme, ma ka ndjekës, nuk është se nuk ka ndjekës. Ka fansat e vetë, po. Këtu kam një pyetje. Duke ditur që në fillesa tua, do më tënë, ka qenë naturisht si shumica e muzikantëve dhe interpretëve shqiptarë, do më tënë, po, diku të themi të linja pop-rock, të kjo, këshu ka qena, pa, ndonjën qik pak dancing, do më tënë, po, qik të ndërthurë, rock alternativë, së këshu. Unë shikoj në karierën tuaj që tani keni një tendencë drejt jazzit. Kush kanë qenë, qëfar të ka iniciuar shumë, qëfar të ka orientuar që përveç kuptoj që ndjesit të tua, dhe më thënë, ose shiet, por qëfar tjetër të kanë ndikuar për të marrë një orientim drejt muzikës jazz? Si që thash pak më përpara, mua më erdi kjo oferta nga jazz klubi dhe kam punuar me disa nga muzikantat më të mirë të jazzit. Dhe një nga këta ka qenë Genti Rushi. Genti Rushi ka qenë një nga personajët kryesor i cili më ka orientuar drejt saj rrugë dhe më ka dhënë si ditë e para të jazzit. Pra si fillim, ishte një dëshirë juaja, apo ishte një ndikim i këtyre muzikantëve? Letë të themi që ishte bashkëpunim, kupton, unë e kisha atë tendencën, se edhe kur bëja, kur luaja pop rock, letë të themi, tendencën e kisha më shumë nga bluesi, më shumë nga funky. Po, blues, jazz, po. Kështu që automatikisht u bë kjo lidhja me jazzin që u bë shumë shpirtërore dhe tani kur diçka bëhet shumë shpirtërore është pak e vështirë të dalësh. Plus, nuk të se vendushim tashmë, unë po them në të fillimet e tua. Po pra, ishte, le të themi që ishte çdo gjë kështu në bashkëpunim, pak dëshira ime, pak ndikimi i çunave. Dhe le të themi që sa më shumë dëgjoja këtë muzikë, aq më shumë ngeci atë ajo muzikë. Dhe sa më shumë dëgjoja këtë muzikë, aq më shumë shifja vërtet dhe thoja, o bë boç apo bëj domethënë. Po, nuk e di, nuk e shoh dot vetë ndryshe dhe kur eksperimentoj për shembull edhe kur bëj gjëra pop, prap kanë ato nuancat e bluesit. Tani përveç përfaqësimit tënd të kjo muzikë, domethënë, sa i ke njohje të tua rreth kësaj muzike, që ty tani të përfaqëson, do të thënë ti e dëgjon më shumë. Unë absolutisht, unë gjithë kohës kam playlista pafund në telefon që janë vetëm jazz, do të thënë ka jazz bebop, kalojmë nga jazzi klasik, female jazz, rock jazz, është jazzi eksperimental dhe të gjitha. Dhe ndërkohë edhe popin, siç thash, e dëgjoj. E dëgjoj me nuancat jazzi, kështu që është bërë pjesë e pandare ime tashmë. Sa i përket muzikës, domethënë gjinisë të këngës, por edhe më shumë, domethënë pas ne po flasim për gjininë e këngës, shumë për publikun e gjerë, tashmë domethënë jazzi është si thua, muzika më ndërlikuar, ose paksa ta them
të jemi qartë dhe më pakuptueshme për pjesën më të madhe të njerëzve. Të njerëzve të masës, ose që minimalisht kërkon disa studime para prake, dhe më thënë, ose një përvojt gjatë të dëgjueshmërisë, dikush të ketë ndikuar në familjen tënde ose në miqësinë tënde që pra është një muzikë më e vështirë se sa themi muzika e lehtë ose këto që diskutuam më parë. Kështu që besoj edhe njerëzit është një përqindje jo shumë e madhe të pak në Shqipëri. Por jo e pakët, që e preferojnë. Jo e pakët, nuk them se ka njerëz me kulturë, ka njerëz me botë, që ka dhe njerëz shumë që kanë studiuar muzikë vite të tëra, kështu që të gjithë ta e kuptojnë, është paka shumë, është një referencë jazzi e muzikës klasike, pra në qëpëse muzika klasike në përfaqësojnë për shekuj që përfaqësojnë kërësisht Evropën, pra ku ka lindë muzika klasike, jazzi lindë në Amerikë si një kundrapunt, pra që Amerikanët i thanë Evropës që ju keni këtë, bo ne po kryojmë këtë, pra është muzika ndërlikuar, janë në të njëtë nivele, edhe pse muzika klasike është tjetër gjë, por përsërish është ndërlikuar, edhe jazzi që lindë në Amerikë, ka janë nivel shumë të lartë për të kuptuar, por... Ju sot besoj të tre, nuk do këndoni jazz në përfundim? Do këndojmë i këndë. Jo, ne do këndojmë i këndë korçarë, po Kamela nuk ri pa e trajtuar pak jazz. Po... Vadi që ta trajtoj Kamela. Para se skenat jetë e gjitha juaja, kam dhe një pyetje tjetër. Dikur, ëndra jote kishte qënë, nja kështë thëna dikrastës këtë, që ti një dit të mund të luaj e piano dhe të interpretoj e këngët e tua, kryuar nga ty. Ka kaluar kohë kjo ëndër u bërë realitet. Po tani, cila është të ëndra jote? Në fakt kjo ëndër nuk ka përfundur akoma se bërë realitet, sepse unë deri tani nga këngët e mia kam nxjerrë vetëm dy. Po filloj të bëj realitet gjithsesi, apo jo? Unë momentalisht jam duke punuar mbi disa këngë të tjera të mijat. Jemi në proces akoma studioje, regjistrimi, do me thënë formimit tamam të këtyre këngëve, sepse burzat sigurisht i kam dhënë, po nuk jam unë ajo që i përfundoj. Jam në punë sipër, u bë ca kohë që them këtë gjë, jam në punë sipër, duke sigur po e marrë veten mësysh, po me sa duket gjërat e mira duan kohë. E kuptoj. Pra kjo vazhdon të jetë ëndra jote? Kjo vazhdon të jetë ëndra jote. Dhe kjo do jetë ëndra jote gjithjetën? Jo, sigurisht. Po pra. Si ta dhe orgesa, do bëj orgesën teze një ditë, kështu që nuk mund të ngelet kjo. Skena për ju ta njësë, kam shumë qeft ju dhe gjoj të këndoni të tre. Falim dhe desu. Më thanë se të panë ty, të panë duke lotua, më thanë se të panë ty, të panë duke lotua, më mirë të qaj, më jumë për ty, se sa ti në për mua, më mirë të qaj, më jumë për ty, se sa ti në për mua. Arrap këmoj, syzes këmoj, sa fort të dashuroj. Arrap këmoj, syzes këmoj, sa fort të dashuroj. Thave nëse të panë ty, në kopsh me jarë nga vanë. Oh, në një kopsh me jarë nga vanë. Ah, këputë ma njarë dhe falë ma muho, se ma do vojnë gjithë gjanë. Këputë ma njarë dhe falë ma muho, se ma do vojnë gjithë gjanë. Më hirë të roti, mos më të shpëro, mos më hirë
syzes këm moj, sa fort të dashuroj. Arat këm moj, syzes këm moj, sa fort të dashuroj. Kamela Islami! Ej, po sa bukur e këtuar me keni qarë këtë këngë të tre. Kim stil që e ka shpikur Kamela është i papardhe në shqyve shumë. Shiko sa u krejsh dhe Aldi, shiko si qesh. Jo, është dhe vërtet shumë. Në këtë mënyrë, arapja nuk e këshim bëdua asë. Jo, asë njerë. Era parë që të gjojë dhe unë. Mendoj që ka një ndjeshmëri tjetër, një interpretim ndryshe, po shumë bukur. Ide e Kamelës? Vjen me shumë emocion. Më vjen shumë mirë që interpretuat në Dola te Ola. Më vjen shumë mirë që të kishim në emision. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, edhe të urojmë shumë suksese. Edhe të sugjeroj, edhe dua që ta bësh orgesën teze. Në një. Orgesa ka në vetë, unë kam të vjetë. Unë pres albumin e Kamelës. Në zërë për pres dhe unë. Albumin. Një album e duam, Kamelka. Mos orientohë me 2 apo 3 këngë. Muzika që përfaqëson ti, mënyra jo dhe interpretimit, kërkon një album të plot për të shpalosur patentën të ndë përfundimtare. Herën tjetër që do shikëm e album. Premtim publik. Faleminderit shumë. Suksese. Suksese shumë. Ju duam shumë suksese. Faleminderit edhe ju, nderuar shikues që na ndoqë. Dola te Ola kthehet sërish të dielën e ardhshme. Deri atëherë, kalofshi një javë sa më të qetë. Natën e mirë. Natën e mirë.